do të flasim për një festival shumë të rëndësishëm në vendin tonë, për një festival të kinematografisë, i cili për të 13-in vit do të sjellë këtë vit në gusht filma të ndryshëm vendore ndërkombëtare. Bëhet fjalë për Prifestin. Dhe me neve sot do të jetë Vjosa Berisha, drejtoresha e këtij festivali. E zona mundesh me qendër na të provon? Hajde. Përshëndetje, mirë se erdhe. Si je? A je mirë? Mirë, përshëndetje, mirë se erdhe. Vjosa, mirëmëngjes. Mirë se erdhe. Çfarë? Mirë. Mirë, jo. Fatosi? Mirë. Ka shumë gjëra filmin, a? A? Fatosi është të bo serial atje në Tiranë. Ah, okej. Për cilin do të flasim me Fatosin, a? Po, po. Jo, unë si për Zihna, profesion të ati. Si je? Kjo, apo... Në nga një? Së përshihet, a? A përshihet? Ska një, a? Jo, dhe që e antenë përshihet që atë vështë. Po, dhe antena. Pak po më pengon. Po, që të poshtë, po, që të poshtë, se së lëvizi. Po, po, ashtë. Oke, s'kemi me lëvizi, dhe pak ma vonë kime kësë qafën që këne kime këqyrë dishka. Ah, oke, oke. Vjos, tash, kërë pash lajmin që Prifesti përmbahet këtë vit, në momentin e parë, kur Prifesti fillon të jap lajme që po organizohet, fillon disa emocione edhe për juve, edhe për neve, gazetarve, emocionet festivalit, ato që ka e karakterizojnë Prifestin. Si po ndijeni këto ditë sa jeni duke organizuar Prifestin, për cilin tashmë datat janë përcaktuar? Po, se zgjata shumë, po diçka veshim. Po, po. Me sheqer, pa sheqer, tashmë po mirë. Pa sheqer. Pa sheqer. Pa sheqer. Po, për neve, do më thonë, janë 13 vjetë që festivali ekziston, për neve është një knatësi e veçantë kjo periuda, si qoftë e organizimit, qoftë periuda komplet gjatë vitit, kur ne shkojmë edhe në festivalet tjera për t'i hullumtu ato gjana që ka në transishme me i siel në festival, risit do me thonë, qoftë filmat, qoftë aktivitetet e ndryshme, qoftë mysafirt. Fatkecisht në vitin e fundit për shkak pandemis, asna nuk kemi pas mundësi me shkune për festivalet të ndryshme, asë mjusafir nuk kanë pas mundësi me arë këtu, sepse festivali ka ndodhë online normalisht dhe në atë mënyrë ka qene pa mundur me ftu mjusafir. Mirë po, ne prej momentit që është kry festivalin të torë, do me thona i verzioni online, e kemi pas vendosë që me njëherë datat e korikut në atë ko, të mendu që kemi me vazhdu me mbajtë në korik, si që ka qenë tradicionalisht, sepse ju e dini jeni partner tonë nga për cjellë një gjdo vit. Por, për arsye se shumë festivalet tjera, për shkak pandemis, si Berlinalia, Kana, festivalet ma të mdoja, u shtynë që të ndodhin në periudën e verës, sepse ti vetë edin ke qenë në këto festivalet, këto i kanë periudat tjera që ndodhin, u shtynë që të ndodhin verës për shkak pandemis, atëherë ne u detyrum që prej korikut ta konsiderojmë një datë tjetër për ta bo festivalin si vjetë dhe datat e gushtit në përshtatën më shumë. Kjo java e fundit e gushtit, sepse është një përveç që janë datat mira, se në atë ko ne kemi këtu në Kosovë fërshpresaj si vjetë do të kemi mjaftë edhe nga diaspora, që do të vinë dhe janë të etëshëm, sidomos me i po filmat që flasin Shqipë, po edhe filmat tjetë. Po, gjithmonë mundohemi që të kemi filma nga Kosova, nga Shqipëria, nga trojet shqiptare, nga artistë shqiptarë, filmbërësit shqiptarë. Mirë po, përveç asaj, do me thonë, është edhe një periudhë që na japë neve hapsin që të punojmë pak ma shlirëshëm, pak ma... kemi pak mundësi ma shumë dheri sa të pregaditemi. 24 dheri me 29 gusht 2021, Kryeqyteti do të frimoj ndryshe falë festivalit cili edhe mban emrin e Kryeqytetit Prifilm Fest. Por, këtë vit përveç formës fizike, sërish do të keni edhe mundësin online? Po, e mira e asaj që ka ndodhi vitin e kalumë me pandemin, ishte sepse në dhani mundësi me i pa se qka mundet me bo njëri unë se ndodhë që mbyllesh, do me thonë si që mbyllëm. Edhe u bom shumë kreativ, jo vetëm ne, po u bom shumë kreativ barë bota, që dullën mundësit të ndryshme se si me komuniku, se si me gjithë zgjidhje. Verzioni që e mbajtëm online, ishte shumë i sukseshëm për ndryshe,
Arsyeja ndoshta e suksesit ishte sepse ne vendosëm që të gjithë filmat ti shfaqim gratis. Domethënë nuk e bëm me kompenzim tullave, ne dashëm me u solidarizu me pandeminë që publiku të ketë mundësi të shoh filma gratis në kohën kur ne i caktum të shihen ata filma dhe kishte shumë premiera dhe ishte një numër shumë i madh i publikut. Madje mund ta them lirisht që gati ka qenë numri i publikut sa e kemi edhe në përsalla gjatë javës kur ndodhë që ashtu ka ndodhë online. Mirë po ajo që ka ishte interesant e online-it është sepse ne e pam mundësin e komunikimit ndonjëherë edhe me persona, personalitetet të cilët ne dëshirojmë me i sjellë në festival, të cilët nuk do të kenë ndoshta mundësi me ardhë, dhe tani ekziston mundësia online me të cilën ti nuk ke mungesë të mysafirëve. Do të thonë, disa mysafirë të cilët janë kyç që të jenë në festival, ne do të kemi mundësi të kyçim edhe online nëse s'kanë mundësi me ardhë. Kështu që tash po them me 80% festival fizik që do të ndodhë në hapësina të ndryshme, 20% ndoshta online për ato mundësit që mund të bëjnë më të pasur festivalin, ne do të mundohemi që t'i sjellim gjitha në gusht. Ekzona ka përgatitur disa pyetje me tre diçka për shop, por do t'i bëj pak më vonë, a? Po, okej. Kështu që kam e të sfidu pakës, por gjithsesi po mësoj që janë të mira, por unë po mbetem prapë tek ky edicion i festivalit. Përveç filmave, shfaqjes atyre në kinema dhe në ambient hapur, edhe të mbyllur, edhe online, pri festin jemi mësuar që të shohim edhe me aktivitete të shumta të cilat i organizon si workshope, ndeja të ndryshme që janë shumë të famshme edhe shumë të pëlqyera prej gjithë mysafirëve. Po, pa tjetër, ne jemi të shpresu shumë që pandemia po shkon këtë trendin e rënjes, do me thonë, është e menaxhueshme momentalisht, si shpo shihet. Kjo e bënd që ne të shpresojmë që deri nga vera, të hiqet edhe ky restriksioni orës 10:30, dhe me këtë kemi mundësi, edhe pse ndoshta shumica në ambientet hapuna, të bëjmë edhe disa ndeja të cilat janë karakteristike për festivalin. Ndërsa asaj përket aktiviteteve të ndryshme profesionale, që bëhen në kuadër të platformës regionale pri forumit, të cilat në fakt jemi, na kam bërë shumë krenarë, sepse tani ma janë evidente edhe disa suksese të mëdha të filmave të Kosovës, në të cilat edhe ne në mënyrë shumë të tërthart i kemi ndihmu, i kemi përkra, sepse kanë pas mundësin të takohen në festival me shumë prej njerëzve me cilët pas taj kanë kontribu që këta filmat kënë sukses. Kështu që këto do të mbohen pa tjetër, do të ketë workshopet të ndryshme, do të ketë mysafir të huj, ekspert të cilë do të vinë, shqits të filmave, gjithmoni kemi ato Prishtina Randevuz, ku do të takohen me projektet filmike, unë besoj që këtë vit për shkak që veç e fillum vitin me disa suksese shumë të mdoja të filmave të Kosovës, ne do të kemi një interesim shumë atë madhë të kompanive shqitse që të vinë edhe të shohen projektet filmike, sidomos nga Kosova, po edhe nga rajoni, halo pa u bo ato projektes që ti ndjekin, se kjo ka qenë rasti për shambull nëse plasim për Zgjojin. Zgjoji është prezentu, ti e mban men me siguria, bazë se gjithmonë nga ke për cilë, Blerta me producentat bashkë me Valonin edhe Yllin e kam prezentu Zgjojin në forum, ka fitu aty të na, ka fitu një qmim, është prezentu... Dhe nuk është vetëm Zgjoji, realisht, ka shumë filmat Kosovës. Gjdo film që ka qenë, gjithmonë e ka një prezentim veçan që i dedikohet në forum, por këto e mora si shambull me e spjegu sepse në vitin kur ka qenë tu prezentu, kur ka qenë ndë projekt, në atë vit ne kemi pas në juri të pri forumit e kemi pas edhe drejtoreshën e programacionit të Sandensit. Dhe me thonë ajo e ka për cilë prej asaj kohë, hap pas hapi se qka po ndodhë me filmin për ta marë pas taj në festival. Apo edhe kompania Shqitse, Level K, e cila është taku me producentat e filmit, ende pa u pregatit filmi. Kështu që jonë këto gjana që bojnë festivalin transishëm, jo vetëm për pamjen që jep qytetit, jo vetëm për filmat, jo vetëm për mysafirët, por edhe për ato takimet shumë transishme të cilat nuk do të kenë mundësi shumë fatkecisht filmbërësit tonë, sepse nuk kanë shumë mundësi të dhojnë, po ata njerë që i sielin këtu mandej,
ndikojnë shumë në suksesin të vitit. Zona dhe shpatun vetëm edhe dy pyetje i kam, pastaj vazhdon. Jo, jo, ti ke shumë. Po, edhe një ekstra. Okej. Me qenë se i përmendëm dhe musafirt, po cilë do t'jenë musafirt e huaj që do t'marin pjesë në festival? Na, kanë jatë, po që ishim si menagjment i festivalit, na e kemi bo ndoshta një hap me thonë, kështu t'gabushëm, sepse prej fillimit kemi sjellë musafir me emna, me renome, prej vitit parë, faktikisht edhe kemi vazhdu që ashtu e jemi mundu gjithmonë, po ajo, besom, është përveç kësoj gjetjes financave, gjetja e musafirëve të veçantë dhe sjellja e tyre këtu është një sfidë shumë e madhe në vete, sepse mas pari ata njerëz kërkohen që të shkojnë çdo kohë. Mande edhe me këtë kohën e pandemisë nuk ka me qenë letë, si vjetë që me i tërheq disa e mënat njoftur. Pa ajo që ka në gëzon është se spaku disa emna me renome të institucioneve të ndryshme të industrisë filmit kanë shprejt dëshirën me ardhë. Kështu që ne po shpresojmë që do të kemi musafir të mirë, do shta jo numër shumë të madhë, po pa tjetër që do të ketë. Temën e këtë edicioni e keni përcaktuar, apo ende jo? Po tema, na nuk është se i kemi dhonë gjithmonë frymë të veçantë, ose temë të veçantë. Po pa tjetër, misia është shumë e rëndësishme edhe është pjesë e sloganit, po ajo që ka do të fokusohemi ne si vjetë, dhe do t'i përkushtohemi, që ta promovojmë, ta vejmë fokus, janë filmat e regjisoreve grave nga Kosova. Do ta kemi një fokus veçan, që ti promovojmë, jo vetëm për ne, për publikun tonë, por edhe për musafirët që vinë, sepse me të vërtet nga kanë bo të ndihemi shumë krenuar me punën e tyre, edhe kështu që do ta kemi një fokus veçan të filmave, përveç programeve, të regullta, normalisht, një fokus veçan për regjisoret gra, të cilët kanë marrë pjesë në festivalet të ndryshme në botë. Këtu do të ketë edhe disa debate, pastaj aktivitetet të ndryshme që për cilën, por edhe shfaqja e filmave. Me që jemi në edicionin e 13 e këzona dhe shpati, po shoqë që i kanë bërë do pyetje këto pyetje të tjera, po thëtë. Në deshna me pyetje, a ko premiera shqiptare? Po pa tjetër, gjithmonë kemi premiera shqiptare edhe jemi shumë t'lumtun që shumë prej producentve i ruin filmat e tyre nuk i shfaqin këtu në vendin tonë para se me qenë festivali, kështu që jemi shumë mirë njësë për atë. Apo ja, bënit ashtë pyqet e tjera, hajde se këzona me zisë për i prej. Po, okej. Tre edicionet më të sukseshme në Prefest. Tre edicionet më të sukseshme. Edicioni i parë, edicioni i 10 edhe edicioni i 10. Okej. Shpata po vazhdo në ti tash apo e këzona krejtë? Tre filmat më të sukseshme në ndërkumtarë që i keni pasë në Prefest. Nymphomaniac, ka qenë filmi cili ka bo bom, të në. Separation, që ja, përshë një ndime vogër. Edhe sigurisht filmat nga Kosova, filmat shumë të njoftu nga Kosova. Ndërkomtar një, të Kosova masinej. Ndërkomtar, pa, një ndërkomtar. Okej, Blue is the warmest color. Po të vendorët tre, vendorët... Tash me nëzjerë. Po, tash se une të mendu për ndërkomtar isha të mendu të vendorë të mbak. Filmi i Arzana Krajës, që është shfaqë vitin e kalum, jemi shumë krenar që s'pa kur na kemi arrit me bo atë pjesë para se, do me thonë, me ndodhe, e që fa ndodhi për të ndjerën Arzanën. Pastaj filmi... Më keni fut tash, unë jo me filmat që kanë me dojnë. Beç filmini është. Hajde, vazhdo. Ndihmon pak. Po, e ke pas edhe filmin Një tregim Prishtine. Po, e kom pas filmin Një tregim Prishtine, ka qenë filmi veçant, ka qenë një publik fantastike. Ka qenë shumë i sukses, shumë saj përket publikut dhe shikueshmërisë dhe gjatë pandemisë. Publike veçant, që ato thash, edhe shumë është pëlqy nga publiku. Mirë po, ajo që është interesant, është se filmat që flasin Shqip, gjithmonë kanë audiencë shumë të madhe të na, dhe gjithmonë ka shtyhen, do me thëmë, për me i marë biletat e me qenë, sepse është, nuk e di, është etja për me pasa ma shumë prodhime vendore, si duket. Se përket Një tregim Prishtine, blend të kësot dhe një fakt, kur është prezentu premier në televizionin 21 në kohën e pandemis,
nuk e keni ide, nësa njeri ka shkru në faqen tonë zyrtare në Facebook, por edhe në profilet tona në rjetët sociale, kur do tjetë epizodi 2? Po, po dhe po ashtë. Edhe filmi tjetër që muj me ndo është Strehan me Stresh, filmi nga Shqipria i cili ka fitu në edicionin e 10 festivalit lukët ose një vjetin. Zon? Po cilët janë të ata 3 filma që ke provu me i sjell në Prifest dhe nuk e arrit? E s'ka ndodh ashtu. Aty në që i tekemi, ja kemi me i pruja s'ko. Kemi një sukses shumë mirë. Ose ndoshta ata që e dim që s'mundemi a s'provojmë, adhe në kështu që nuk është që nga ka dështu ndë një herë rruga për me sjell një film. Tre festivalet veçanta që ke marrë pjesë? A, tre festivalet veçanta, kjo është shumë e letë. Festivali i cili mu edhe Fatosit, do me thonë, na bon përshtypje shumë edhe është festival shumë i mirë, edhe shkojmë gjdo vit, thuja se, është festivali Cluj që ndodhë në Rumani. Është me të vërtet një festival, do me thonë, është e qudichme se nuk e pritët. Jo, nuk e pritët, në me thonë drejtë në pita Berlinale. E di që e pritët, pa ato e thonë ma vonë. Po kë është një festival që ka shumë, do me thonë, rezaton, si që dhe rezaton ndoshta Prifesti, shumë miqësi, ka mysafir shumë të mirë, ka filma shumë të mirë, edhe i dedikohen shumë mysafirit, do me thonë, për që ata edhe na ka pëlqy shumë. Një festival tjetër që kom qenë, do me thonë, nuk po i përmendi ikonën e Berlinin, betëm ata, sepse ata i përmendin gjithë, po është interesant me i përmendë ata që ndoshta nuk janë shumë të njoftun. Është festivali Santa Barbara që kemi qenë vitin e kalun, kemi qenë faktikisht ne me filmin tonë, me Cirkun Fluturus, po edhe aj ka qenë një festival jashtë zakonisht i mirë, se ndodhë pak para Oscarit, edhe aty vinë të gjithë mysafirët ose të nominuarit për Oscar, edhe kanë intervista ekskluzive në atë festival, kështë që ke mundësi mi po, halja pa ndodhë Oscari, që apo ndodhë andej nga Kalifornia. Normalisht, festival tjetër do të kisha përmend Berlinalen, sepse e ka një market të mrekullushëm, dhe Berlinale, Vjosa edhe Fatosi veç ishe ngaj me atë ndej, ngaj andej, bjerë dikon këtu, që është një treg prej më të rëndësishme të kinematografisë, apo jo? Qashtu është, aty jemi komplet me punë, do me thonë të angazhumë të në konë, kështu që jemi bashkë, mundohemi kry gjithë nga punë që ka na duen pasaj për festivalin tonë normalisht. Po tre festivalet që nuk do të kthesh kur për herë të dytë? A, që s'ko me shku. Që s'kam të qyri, t'kam dëshpru. Jë ndoa shumë e pak nëgjë. Balajnë përgjithsi nuk ka ndo një festival që, sepse këto janë të kushtushme, gjitha këto udhëtime. Ndo një herë ftohesh edhe ti mbulojnë shpenzimet ata. Shumë të në kohës mundosh, na si organizator të festivalit, duhet me i pagu vetë udhëtimin. Kështu që mundosh me bo një evaluim baja gjitë madhë, para se me vendos me shku, se me bo me dështu, është edhe unë bje t'hollash, edhe unë bje kohës. Kështu që nuk po di me e përmenë ndo një festival me të vërtit që na ka dëshpru, nuk është se ka. Në përgjithsi, gjithmonë gjenë diçka që është interesant në te. Edhe dy pytje për shumë e tre. Unë e djeshta një jashtë tri, të vetë, se të në mysafirët që i këni pasë më të veçantë. E, mysafirët e veçantë, na këmi pasë shumë mysafirët dhe me të vërtit... Ose përmendi tre, ma si ko kam e tre pytje. Po, okej, përmendi tre, sepse me të vërtit këmi pasë shumë mysafirë të mirë, shumë mysafirë që na kam bo për shtypje, na i kemi, do me thonë, ndihemi shumë të lidhun me ta. Normalisht një ndër ta kryesorja, e cila ka ardhë edhe në edicionin e parë edhe të vjetin, është Vanessa Redgrave që është edhe presidente e bordit festivalit. Mandej Paul Haggis është regjisori, fituesi Oscar, edhe skenaristi, i cili ka mbetë në një shoqni shumë të ngushtë me neve, shumë shpesh në shkrunë, s'paku një herë muj, me na pytë qka pëndodhë në festivalin, qka do të bëni si vjetë, mundohet me në ndihmu, me s'jelë mysafir, e kështu me radhë. Edhe i treti është Gideon Burkhardt, i cili e ka gjysh, stërgjysh, Aleksandr Mojsion. Edhe shumë ka qenë interesant kër ka ardhë, ajo është Gjerman, është aktori njoftu në Gjerman, ka lujt në Inglourious Basterds. Interesant ka qenë kër ka ardhë, sepse aj ka shprej interesimi pari me ardhë të na. Dhe me thonë është një ndër mysafirët e vetëm, me një emën të mamë,
që nuk e kemi ndjek na, po ai ka shprej interesim me ardhë, ka thonë kishë interesu me ardhë sepse kom rënjë, dhe me thonë rënjë ti kom shqiptare. Shqiptare. Edhe atëre, ne normalisht që jemi interesu, e kemi sjellë dhe ka qenë një uri. Shumë shkurt edhe në tri pyetje tjera. A keni provu të sjellni Lars von Trier në Prishtinë? Jo. Jo? Ja. Jo, si jemi mundu me sjellë, se kemi konsideru që është shumë vështirë, po nuk do të thotë që s'do të mundohemi. Ok. Edhe dy pyetje tjera shumë shkurt, sepse kemi një video më pas. Tre filmat më të mirë në industrinë e filmit botror. Tre? Filmat më të mirë në industrinë e filmit botror. Oh. Ty që të pëlqenë, sigurisht. Po, po. Fatohë se i kesh pole aspektin profesional, po ty të shijet e tu. Po. La Vita e Bella, është Ma i mirë është. Drejt me thoma si përmende Lars von Trier, edhe Nymphomania, këmë unë ka pëlqy mjaft. Edhe ka shumë filma klasik, ka shumë filma, më thonë, shumë vështirë me gjithë. Po ndoshta muj me e fut në kinematografi kështu, një film që e kom po a kote fundit është Quo Vadis Aida, është një film shumë i veçantë për mu, edhe më ka dhonë shumë emocione, kështu që po e fut në kinematografi botërore edhe atë. Sigurisht, dhe... Është edhe një pyetje. Përlem, se s'kemi shumë kohë regjia. Në rregull, pra. Tre filma që nuk e kanë merituar çmimin Oscar. Au, jo, aty s'mojt me të përgjit, le. Kjo pyetje pa përgjitje. Kjo filmi i fundit që fitoj, ka meritu? Që ka qenë nguar me Quo Vadisa? Jo, filmi ma i mirë që është palë, që fleshmi mirë. Jo, vas, kisha, se di se kom po. Beni është dëshpru shumë, përgjit. Nuk kom po, kështë që s'moj me thonë. Oke, tani e lusë regjinë që këtu në video wallin tonë me vendos një video, ndërkohë ne do të heshtim, Vjosa do të shikoj dhe do të mendoj disa prej momenteve më të veçanta të festivalit. Okay. Po krejt në bazë të asaj që ka shfaqur në ekran. Në bazë videos, okej. Okay. Po. Shkojmë, edhe zani një lutëm. Fute në një vakte në një kujtes që ndërlidhet me televizionin e juj. Edicioni parë, kur e kemi bo festivalin, ka qenë normalisht ka ardhë Vanessa Redgrave, ajo e ka bo hapjen bashkë me mu, po ma ndej një interviste veçantë që është bo nga televizioni juj me Vanessa Redgrave, është në YouTube. Edhe na, në atë kohë, ka qenë edicioni parë, shumë pak kemi pasë, jo, gjirime, jo, kështu, kështu që nga kam betë kujtim, ajo video të cilin e keni ju, do me thënë, televizionin një steni që është bo një gjirim shumë i bukur me Vanessa Redgrave-in, kështu që e kujtoj që ato mas pari.
pse nuk kemi vendosë fotografi, pamjen. Kemi dashë që këtë këto të sjelim për mes kujtesës uaj. Po pa tjetë, edhe u lidhë shumë mirë. U lidhë shumë mirë, po unë po i kujtoj kështu me rëndë, do me thonë, edicioni i parë, si që thash Mysafire Vanesa edhe ajo intervista që ka qenë shumë e veçantë nga televizioni juj. Sfidat që i kemi janë sfidat financiare, kisha thonë mas pari, sepse nuk është lehtë me organizu një festival me atë shumë mysafir edhe me u mundu që çdo gjë me qenë në nivel shumë profesional, se qashtu s'pa ku ne jemi mundu me e bo, gjithmonë ka alshime, ka gabime, ka gjana që ndodhin pa pritmas, ka gjana që nuk e me ndu, ndoshta që mundet me ndodhe ka ndodhë, mirë po ndodhin. Dhe kjo, do me thonë, sfida e gjetjes të financimit, e mbulimit, ose e gjetjes financimit me ko, se për shembul të ne, këto gjanat ma problematike jënë këto, na jemi sot në maj, festivali është në ngusht, për shkak të shumë vonesave të formimit qeveris, ose ramjes qeverive të ndryshme, na ende nuk e dim asë sa do të kemi bugjet, asë a do të kemi bugjet nga qeveria. E do me thonë, jemi edhe 3 muaj larkë festivalit, kështu që është shumë vështirë me punun që atë mënyrë. Këto e në sfidat, kisha thonë. Besoj që kur t'i kujtojnë gjitha këto, i kryojnë emocionet veçanta, sa të gëzuara, a që dhe të pikluara, ndoshta ka pas momente kur keni qenë nervoz? Jo, mu më kujtojnë gjithë momentet e bukura, sepse prej momentit që fillon festivalin, ditën e parë, krejt ato qka, edhe atmosfera në zyrë, edhe në garkesa, është shumë e lezeqme, adhe na shumë shpesh kemi pas gazetarë që keni ardhë dhe në zyrë, në atë atmosferën e punës, e kemi një zyrë shumë vogël, po në atë atmosferë në kanë gjiru me po që ka pëndodhë, do me thonë qka jëmë pra paskenat e festivalit. Por në momentin që fillon festivalin, ditën e parë, edhe deri në fund ajo është komplet emocioni mirë, edhe kur të kryet, neve në lenë me shumë një ndjesit mirë, për gjitha ato qka jo në rritë me një sukses, të qoftë i madha, po i vogël është sukses, është përfundimi edhe një edicioni, edhe me njëheri rokemi punës me bo edicionin tjetër, sigurisht. Jo, së me thonë drejtën, unë emocionova pakës kër e pash këtë video, sepse që nga edicioni pare dhe unë jam në prifes një farë forme. Qashtu është. Dhe sigurisht që më kujtohen momentet e stresit vjosës, kër vjosa në momentin e fundi shkën me u bogati për hapin e festivalit, kur vjosa gjatë ditës më ndohet një përgjigjë gazetarëve deri një gjysëm orë para se me fillu festivali, shkon bëhet gati dhe fillon. Mirë se keni ardhë në edicionin e Prifest. Qashtu është, qashtu, po janë momentet bukura, janë të gjitha, në më thonë, sidomos ajo të lovia e hapjes festivalit, kur ka shumë prej mysafirve tonë të huj, vinë atë ditë edhe na i takojmë aty në tapet kuqë se i kanë shku, stafi i kanë marë në për aeroporte e kështu, vishën edhe vinë direkt aty. Edhe një është takimi me ta, tjetra është takimi me shumë miqë tëndë, me aktort, me regjisort, me filmbërsit nga Kosova që vinë në festival, edhe tjetra është me ju përgjit gjithë gazetarve të cilët kërkojnë nga ne me ditë qka do të përmbaj festivali, qka pritët, cilët janë mysafirët e gjitha këto. Jemi këtë minutat e fundit, edhe njëherë datat dhe pse duhet me i rezervu datat për Prifest 2021? Datat e festivalit janë 24-29 gusht, ne përshpresojmë që gjdo gjatë do të shkoj mirë, nuk në avjen në një pandemi indiane, a kush e di prej ka, edhe do të kemi, do me thonë, kjo do të shkoj pandemia duke u minimizu rastet edhe të kemi kushtet që të organizohet si që duhet festivali. Duhet vinë sepse do të ketë shumë filmat mirë, do të ketë mysafir, do të ketë atmosfer, do të ketë çdo gjë që na ka mungu për gjithë këto muaj të pandemis, kështu që besoj që atmosfera do t'i rikthehet në qytetit. Faleminderit shumë Vjosa Berisha, urojmë që tjetë edhe një edicion i sukses shumë i Prifestit, ndërkohë po besoj që ne do t'jemi atje. Unë shpati e gëzona. Faleminderit shumë edhe juve për këtë atmosferë shumë të këndshme, për gjitha befasit, pytjet të cilat më sfidut se nuk i dita gjitha, me gjithat ishte një atmosferë shumë e këndshme.
me e fillu ditën me ju. Faleminderit shumë. Tash derën pri fest disa herë do ta kemi herë Vjosën, herë Fatosin se jo i prezantojnë filmat, jo mysafir dhe pastaj kemi arsye çka më fol. Gjithmonë. Faleminderit shumë. Faleminderit.